Ambasadori amerikan në Podgoritë, Judy Rising Reinke, e cilësoi shpalljen e rezultatit përfundimtar të zgjedhjeve parlamentare në Maltëzi si moment historik për demokracinë e këtij vendi. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve shpalli një ditë më parë rezultatet përfundimtare të votimeve të 30 gushtit në bazë të cilave partitë deritanishme opozitare kanë fituar shumicën e mandateve për deputet. Qeveria amerikane i gëzohet partneritetit me qeverinë e ardhshme të konstituuar përmes një procesi demokratik, deklaroi ambasadorja. Duke shtuar se përderisa procesi demokratik vazhdo në periudën e formimit të qeverisë re, administrata amerikane i mirëpret premtimet e liderve të ndryshëm politik se do të mbajnë malin e zi në rrugën e euroatlantike, do të ruajnë elementët kryesor të politikës i jashtme malazeze dhe se do të japin prioritet reformave të nevojshme për përshpejtimin e antarësimit në Bashkimin Evropian. Udhëheqësit e tre koalicioneve të deritanishme opozitare që pritet të formojnë qeverinë e Malit të Zi janë për ardhmërinë e Malit të Zi, Paqja Shkombi Yn dhe Zeza në të Bardhë. Firmosën në 9 shtator një marrëveshje me 7 parime, të cilat përfshinin edhe vazhdimin e bashkëpunimit me NATO-n dhe mosvënien në diskutim të njohjes së pavarësisë së Kosovës.